të flasim në studio me avokatin Arben Langozi sa i takon lidhjeve të krimit që pritet të zbulohen nga platforma Matrix. Zoti Langozi, faleminderit që jeni këtu. Faleminderit. Çfarë është platforma Matrix nga informacionet që ju keni dhe si funksionon ajo? Kjo platformë është një rrjet social, ashtu siç ka qenë dhe siç janë WhatsApp-i apo Sky, është një aplikacion ku komunikoheshin dhe kryeshin biseda të ndryshme nga një kategori të caktuar njerëzish. Dhe konsiderohesh si një platformë e cila ishte e sigurt, por në qoftë se ne i referohemi dhe kozgjatjes së saj, bëhet fjalë që këtu kemi një kozgjatje akoma më të madhe se Sky ECC dhe këtu do kemi një zhvillim akoma më të rënduar se sa Sky, sepse për herë të parë ky aplikacion është zbuluar në vitin 2021. Dhe nga viti 2021 dhe deri në dhjetor të vitit 2024, po e marrim si krijim në vitin 2021, por ajo ka qenë dhe më përpara, kemi rreth 4 vite, 3 vite e ca, që kemi komunikime pa fund që janë dhe në gjuhën Shqipe. Dhe këtu do kemi zhvillime akoma më të shumta, do kemi zbulime ngjarjesh kriminale të ndryshme, do kemi përfshirje politikanësh, pra këto janë aplikacione që kanë përdorë këto lloj rrymash, sepse të cilit do shtetas normalisht mund të ketë përdorë siç përdoret WhatsApp-i apo aplikacione të ndryshme që janë në rrjet të gjerë. Këto janë për një kategori të caktuar njerëzish dhe janë të përcaktuara 2.3 milion mesazhe, të cilat do jetë një bombë e dytë në Europë edhe në Shqipëri. Kur thoni që do ketë edhe politikanë, jeni i bindur për këtë që janë kryfshi politikanë edhe të rangut të lartë? Po, politikanët ne i kemi parë te Sky, që është provuar tashmë që një sër politikanësh kanë dalë në përgjimet Sky dhe padyshim do jenë të implikuar edhe në këtë aplikacion, sepse në kohën kur ky aplikacion ka qenë, nuk është se i kishte dalë më tepër Sky që tetohesh në Shqipëri dhe padyshim që do kemi një numër të lartë politikanësh të hetuar, ashtu siç kanë qenë dhe janë të implikuar në platformën Sky ECC, ashtu do jenë edhe në këtë rast. Mos harrojmë që zoti Çyrbja ndodhet në burg për këtë rast, kemi biznesmen të cilët janë shumë fuqishëm, kemi biznesmen që kanë qenë të lidhur me politikën, kemi kryeministin që ka dalë në përgjime Sky pothuajse në çdo dosje. Mendoj që edhe kjo do jetë një furtunë e dytë në drejtsinë shqiptare për të arritur nivele të larta, jo vetëm në krimin organizuar, por edhe në politikë. Avokat, në cilat raste vijnë informacionet e këtij aplikacioni në vendin tonë? Pra si funksionojnë procedurat kur zbërthehen të tilla programe? Ne kemi një bashkëpunim me Europol, i cili është krijuar për të vendosur drejtësi edhe për të kryer një investigim në çdo vend të Bashkimit Evropian dhe ato shtete si Shqipëria që janë pjesë për të futur në Bashkimin Evropian dhe çfarë do lloj mesazhesh në lidhje me aplikacionin Sky janë depozituar në prokurorinë e posaçme dhe nga andej kanë filluar selektimi tyre për të hetuar dhe më pas kanë dalë në konkluzionin se një grup i caktuar kriminal ka qenë i implikuar dhe i është kërkuar nëpërmjet letër porosive për të qenë në rregull me procedurën, të gjitha të dhënat e një kodi të posaçëm dhe më pas ka konkluduar që është kryer dhe pazulli me dosje të tjera apo me faktet që ato përmendin në dosje në to mesazhe. Dhe më pas është arritur dhe në rezultate që janë kryer arrestime, dënime e tjerë. Kemi një sër grupesh kriminale të cilat janë sot para drejtësisë vetëm në bazë të këtyre mesazheve të sjella nga Bashkimi Evropian. Ajo që është pikë pyetje është se në qoftë se këto mesazhe të ardhura nga partnerët e Bashkimit Evropian, si Europol e tjerë, nuk do kishin ardhur në Shqipëri, a do kishim këtë sukses të kësaj prokurorie të posaçme, sepse janë të vetme dosje që po çohen përpara dhe nuk kemi një sukses në lidhje me korrupsionin në Shqipëri, në lidhje me persona të cilët kanë përfituar pasuri publike, politikanë të ndryshëm të implikuar në krime, qoftë krime zgjedhore, por edhe krime të tjera të cilat kanë të bëjnë me përvetësimin e fondeve publike apo me një sër veprash penale shpërdorim detyre për favorizuar persona të ndryshëm. Sa mundësi ka që kjo aplikacion të jetë përdorur dhe nga personazhet politikës apo të medias? Ju e përmendet që mund të jenë përfshirë, po e kam fjalën tani si përdorues të këtyre aplikacioneve. Keni informacion se sa i përhapur është kjo aplikacion në vendin tonë dhe nëse po, në duart e kujt më së shumti?
pa dyshim që kemi një sër politikanësh të implikuar në të tilla aplikacionesh. Dhe ato që kanë pas më tepër interes janë shteti aktual, këto persona të cilët kanë pushtet, sepse vetëm ato do keshin interesa për të krijuar apo për të komunikuar biseda të cilat duhet të ishin sekret dhe që në vetvete përbëjnë dhe krim në qoftë se do lidhe me provat të tjera. Unë e theksova dhe po e riktheksoj që në pothuajse çdo dosje hetimore kryeministri i Republikës së Shqipërisë ka qenë pjesë e komunikimeve të ndryshme në lidhje me kërkim nderesh, kërkim tenderash, favoresh nga grupe kriminale, ka dalë në krime zgjedhore, pra kështë arritur kryeministri i Republikës së Shqipërisë bashkëpunonte me një grup kriminal në Shkodër që ishte grupi i Bajrave dhe kështë çuar aty për të shërbyer vllajën e vetë dhe për të mbledhur vota. Por njëkohësisht kemi pa dyshim një sër politikanësh të tjerë, siç e theksova dhe Çyrbja, e cili është para drejtësisë, dhe mendoj që kjo lloj rryme politike do dali sërish në këto komunikime. Për këtë unë jam i bindur, sepse, siç e theksova, nuk është se tani do keni mbrojtje akoma më sofistikuar, sepse nuk ishte se në kohën kur ka qenë programi Matrix, nuk ishte dalë skandali aplikacionit Sky, dhe mendoj që kanë dalë edhe në këtë. Sa e lehtë është të kesh akses të tillë dhe çfarë lidhje është duhet kesh që të sigurosh një mënyrë të tillë komunikimi, avokat? Në lidhje me aplikacionet të tilla, kanë pas dhe një pajisje të posaçme që ose një aparat celular të posaçëm që duhet ta blije dhe ky kushtonte një vlerë rreth 2000 euro për të pajisur me këtë lloj programi. Dhe kjo ka qenë vlera dhe kishte edhe një pagesë mujore vazhduse. Në ajo që unë jam interesuar dhe sot ka në treg që shiten aplikacionet të tila apo numrat të tila që zdjetë se ku kanë serverin dhe komunikohet gjdo ditë. Në qofë se ju dëshkoni me një dyqan të thjesht telefona, shkëto mere numra online dhe aplikohet në përmjet një pakete interneti, pa skedë fizike, pa një kartë fizike brënda në telefon dhe mund të komunikosh me një numër të panjohur apo me një kod të panjohur dhe kjo është rëndom në Shqipëri. Por vjen një moment që të gjithë duhet përgjigjen, sepse kjo po del qartë tashmë që të gjitha këto aplikacione janë aplikacione të cilat krijohen vetë nga shërbimet sekrete dhe ja ku jemi para një fakti që u provua për herë të dytë tashmë që kemi një furtun në gjithë Europën. Në Shqipëri, në fakt, kjo aplikacion i koduar është përmendur edhe nga i penduar i drejtësisë Nureddin Dumani, cili thot se përmes Matrix, bandat vendase kryen porosi për vrasje dhe drogë. Mund të zbulohen të dhëna tjera për ngjarjet ku përfshihet edhe Dumani? Po pa tjetër, kjo do jetë një e para që do mendoj që prokuroria posaçme do filloj hetimet, sepse tashmë kemi një dëshmitar të penduar i cili ka një sër informacionesh, ka kode dhe emra të ndryshëm të këtyre shtetasve që janë të përfshirë në krim dhe do padyshim që do kemi një hetim të zgjeruar në lidhje me këto detaje. Dua t'i rikthem pak edhe njëherë avokat asaj deklaratës që u that që kryeministri Rama është i përmendur në shumë dosje dhe ka dalë si i përmendur. Nga kush është përmendur dhe si qëndron, po themi, i implikuar emri kryeministrit në këto biseda? Kryeministri Rama është pothuajse në çdo... Dhe te Bajrat a rezulton në dosjen e tyre? Po, patjetër. Kryeministri Rama është i përfshirë pothuajse në çdo lloj dosje hetimore ku ka të bëjë me përgjimet Sky pranë prokurorisë posaçme. Kjo është nga ajo që ne kemi lexuar dhe informacionet që kemi marrë. Madje kemi dhe një krisje të partnerëve të Bashkimit Evropian me prokurorinë posaçme sepse kanë tentuar që këto prova apo këto hetime të jenë selektive në lidhje me kryeministrin. Dhe kanë arritur një farë pike të cilat nuk po japin më dhe informacione të caktuara. Dhe të gjithë, qoftë i referohemi dhe deklaratave të prokurorisë posaçme, ato gjithmonë falenderojnë Europolin dhe nuk janë duke marrë informacionet në origjinë që është ai vend ku janë prodhuar këto. Dhe kjo është vetëm për faktin se nuk janë zhvilluar hetime të paanshme, por janë zhvilluar hetime selektive nga prokuroria posaçme. Dhe një informacion që unë kam, kryeministri i Republikës së Shqipërisë është në hetim në Belgjikë për afera dhe e lidhur me grupe kriminale të ndryshme. Në Belgjikë, nga qeveria e Belgjikës? Po, është duke u hetuar, sepse është pjesëmarrës në disa organizata kriminale. Në lidhje
me faktin që ju, me pyetjen që ju më bët, nëse është e vërtet apo jo, që kryeministri është implikuar me grupin e bajrave, kjo është një e vërtet që ka dalë në përgjimet e metamorfozës, aty ku ishte kërkuar heqja një drejtori policie nga Shkodra, vetëm për faktin se në lagjen e, ku jetonin Fisi Lici, ishte vendosur një postoblok për të ruajtur, sepse në bazë informacioneve që kishin, do kryeshin masakra ashtu si që ndodhi, dhe në lidhje me këtë fakt, kryeministri ka hequr, ka shkarkuar drejtorin e policisë. Dhe këto janë komunikime të cilat përputhe me faktin që është shkarkimi i drejtorit policisë nga Shkodra. Po në lidhje me kryeministrin, a pritet të merret ndonjë mas me gjithë këto deklarime që ju bëni dhe që ju thoni që janë të vërteta, përfshirja e tij në të tilla, po themi afera dhe dalja e emrit të tij në të tilla dosja duke u referuar gjithmonë legjislacionit? Unë mendoj që tashmë kemi një praktik të përmbyllur në Republikën e Shqipërisë që ka të bëjë me caktimin e masës detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore. U provua me zotin Berisha dhe gjykata kushtetuese e ka lënë në fuqi këtë vendimarrje që shumë shpejt unë mendoj që dhe kryeministri do përballet me drejtsinë, minimalisht me një masë atë të detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore, sepse të gjithë ne jemi dëshmitar të një sër aferave që ndodhin në Shqipëri. Të mos harrojmë që në çdo lloj lidhje të grupeve kriminale del kryeministri. Si mundet të shpjegohet për shembull rasti i deputetit Çyrbja, i cili në bazë të ndikimit të grupeve kriminale është vendosur i treti në listë dhe ata ja kanë paracaktuar që ne do të çojmë në listë të sigurt dhe do të vendosim të tretin në listë dhe kështu ka ndodhur realisht. Kush e ka pasur këtë fuqi që të vendosësh të tretin në listë? Padyshim që vetëm kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste, që në rasti konkret është Edi Rama. Pra ju gjykoni që vetëm kaq mund të jetë masa, po themi, për momentin e kryeministrit. Por në qoftë se do kërkohet një masë më ekstreme, do kemi zhvillime të cilat spaku nuk mund të ta vendosi dot apo gjykata e posaçme nuk mund të vendosin dot një masë të tillë për arsye sepse më parë duhet kërkuar heqja e imunitetit të këtij shtetasi, gjë që do të shumë e vështirë. Lidhi këshilli imuniteteve dhe mandateve. Patjetër, do të shumë e vështirë, por këtë masë spaku tashmë e ka të testuar dhe mund të ta vendos. Avokat, faleminderit që ishit në studio. Faleminderit.